Te ke pa vetëm e pasqyrë, çalluje. Vetëm pasqyrë, ke pa je. Nuk I ke mbrojt. Finisht. Ja këtu ke ardhin gjysmë finale, hajde të shtëpia tash. Faleminderit. Po zullum. Me këtë lloj fjalore që edhe shoku jot vesh më të këqyr. Edhe shoku jot vesh më të këqyr se peshet që po gabon me fjalë që pinzer nga goja. Peshet që po gabon me fjalë që pinzer nga goja. Cilat moj? Qysh cilat? Fjalë që ti ngjova tash I nxjerr nga goja. Ai inventi ti. Ai inventi ti, ai inventi, ai normal ti. Ai di çan nxjerr nga goja. Ai di. Po. Dy vo. Po. Ti që nuk e arsyetua si gja për me shku në finale. Ja si qesh. Ja, kjo bën një deklaratë të qesh. Do me thënë që përshëndes familjen Kamberi. Po, total falso jam. Edhe kjo total falso do shëndroj këtu dhe ti do të si puna jame që jam I pastër me mendimet e mia, sa do të gabume, apo ky që është falso. E ky që bën demek. I them daja me dimos përzihen nga tonë shoqërisë që kemi këtu. Ja. Se njerëz si ky ndoshta ekzistojnë dhe jashtë. Po duke I pa këtu, nuk do na bëj përshtypje asnjë. Ja pra, normal do të din shumë mirë. E din shumë mirë kushiti. Për mua janë krenar. Kushiti e din shumë mirë. Po ja pra, po ti si e krenar, se ta ka shajtur Racin Dibrane. Për mua janë krenar. Ja pra, kurse ty s'do më pa njëri me ty. Ty suportoj për gjuna. Çka kishte bërë? Ty suportoj për gjuna. Kurse për mua janë krenar. Ky janë ndryshimi. 1.72. Ky janë ndryshimi. Ky është ndryshimi. Ja pra ja ta familje kisha rrah. Ty suportoj për gjinat. Bo një shtëpi që ta ka pas Selin, ke pas nevojë për Selin dhe e ke majt veten sepse e ke shit total Racën Dibrane kur s'ke majt qendrim. Po e ke shit. E ke shit. E ke shit vlla. E ke shit. Në gjatë tjetër? E ke shit vlla. Në gjatë tjetër, në fytyrë gjatë tjetër. Apo marrove, kaq kishe. E ke shit. Kaq kishe repertore. Ta themi diçka. Që nxjerr nga goja turp. Njerëzit kur mendoj për ty, turp që nxjerr nga goja. Për më ul me pi kafe me ta. Në gjatë tjetër. Me ty, janë vetëm për të përdorur personalisht. Jo, në gjatë tjetër. Has burr. Ta dishim me çapurra shulim tavolinën ti se asa çerego atyre. Ta shpjegova pra. Asa çerego atyre burrave se. Atyre që ulem në tavolinë. Si asa çerego atyre. E njove. Si asa çerego atyre burrave që ulem tavolinë. Si asa çdo. Themun që ti je një vegël në biznesin e tyre. Finisht. Kaq. Shumë thekë. Kur del çalej, po pranë do më dalti nga event, se s'mundesh më bëhat. Ti je vegël e fjalëve tua. Kam thënë ty për çaje. Ti je vegël për promovimin e palestrës. Finisht. Që ta dish. A kuptove? Ta kam shpjeguar shumë thjesht, je një vegël për promovimin e biznesit. Aha, në gjatë tjetër. Kaq, as I gjatë tjetër. Ti vegël e tregut çamje ti. Respekte. Vegël e tregut ti. Kam pas shef. Po na tregon llumi shoqërisë vlerat tona. Mos nxjerr nga goja mllaf me staba. Me mëngjes. Antivlera po na bë moral antivlera. Faleminderit. Ky thot vlera që I thot të dy me një çuj jashtë. Pra, domethënë se këto dy pas kanë kënë antivlera po na bë moral. Është ndrit. Unë krejt dhe jashtë I shova ju shoh. Bukur, ja. Që ta dish. Doli për ta mbrojt veten. Po, hajde mos na lodh aty. Antivlera. Të bë për gjuna. Ki me dalë si Juela sot. Po, unë jam për gjinaf që kur kam hyrë me ty. Tash edhe sot, po edhe sot ja dhe vulën, me fjalë që I the ja dhe vulën që je jashtë, ja dhe vulën. Ka faleminderit, jo het ka faleminderit. Po ja dhe vulën. Pas Juelo je tash, Juelo je bos Juela, ditët e fundit ti je Juelo. Çe kushete. Jam I gatshëm me hik. Qëse publiku don që ju ka votu ju ma shumë se unë. Mos e bë viktimën tash, mos e bë viktimën. Jo, jo ta thash. Mos e bë viktimën. Publiku mendon që ju jeni më aftë për të nejtë finale dhe për ta fitu. Pusha se është kanga e Aliatit tash. Pusha në gjokë kangën e Aliatit tash. Pusha, rri mirë tash, rri mirë.